Gjithmonë është shumë e rëndësishme që një smundje, një shqetësim të ketë emën, të ketë diagnozë, që jetë ai bashkëpunimi, ai tërkonsh i shejt i pacientit, mjekut familjar dhe mjekut specialist të fushës për shqetësime në fjallë. Sa, po flasën gjatë këtyre 30 vjetëve karirë, sa me ndonë që ka përmirësim kë bashkëpunim, kjo lidhje këti tërkonshi, për një diagnozë të sakë, një trajtim të letë, matë dëduhur, matë shpejt? Mendoj që si çdo gjë në vendin tonë, do me thonë kjo, ky bashkëpunim nuk ka ecë në vit të drejtë. Pra ka pas periuda ku bashkëpunimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë, se ndoshta sistemi ka funksionuar pak më mirë, mandej ka pas një periudhë ku sistemi edhe nuk ka funksionuar më mirë. Pra ka pas ngecje në sistem, ka qenë një sistem i ri, është dashur të vendosen sendet në vendin e vet ashtu sikur që duhet jenë. Edhe ka pas periuda ku mjeku familjar është anashkalu, pra ka qenë i panevojshëm. Mos harroni se është edhe një periudhë gati 10 vjeçare që mjekësia edhe ka funksionuar në mënyra të jashtëzakonshme, edhe nuk është që ka pas mundësi shumë të respektohet ajo hierarhia e saj se ku duhet mas pari, ku duhet mandej, ku përfundon. Pra nuk ka pas sistem, nuk ka pas. Pra të fillojsh prej fillimi, pas luftës ka fillu, thuajse prej fillimi, nuk ka qenë letë, kanë qenë pionerë të asaj kohës, njerëzit të cilët kanë pas edhe vizion, ndihma jashtëzakonisht e madhe e ndërkombëtarëve në atë kohë, cilët sistemin e mjekësisë familjare veç e kishin, jenë i ishin të zbatu në vendet e veta. Pra, mendoj se ajo i ka qitë temelet e mira, i ka vendosë temelet e mira për përmirësim. Janë bërë trajnime jashtëzakonisht mira, antari disa tine trajnimeve jam edhe une edhe disa kolegët e mi, pra ne kemi pas mundësi të vizitojnë në vendet e ndryshme, sistemet e ndryshme, të shohëm se si funksionon ajo atje, ka qenë në vitin e parë Holandë, mandej Angli, mandej si cilin vjet dikun tjetër, mjekësia familare është e akreditume, në fakt nuk duhet hinë detaje, po është e kreditume nga Royal College of General Practitioners, pra është ndoshta një kohë edhe vetëmja që ka pas akreditim të kolegjit mbretëror të Britanisë madhe. Disa prej neve kemi qenë pionirë të asaj. Pra mendoj se është në përmirësim të sipërm nëse nuk e thëm edhe ato që ka pak mjekë të cilët vendosin të qasin mjekësisë familjarë.